I më rikthyer në Shqipëria Live pas hapësirës publicitare, tashmë edhe pak më të qetë, kolla më pushoi, duhet të thënë. Ekzistojnë mrekullitë, a? Kjo është pyetja në fakt që duam të shtrojmë në këtë pjesë të dytë e emisionit edhe të Shqipëria Live dhe kemi thënë do të jemi gjithmonë me histori njerëzore, ndonjëherë të dhimbshme, ndonjëherë të bukura, të mrekullueshme, siç është kjo e sotshmja që do t'ju propozojmë. Është një vajzë 21 vjeçare nga Librazhdi që kemi të ftuar në studio, ju ja prezantojmë njëherë. Insuida Hasgjeta. Emër shumë i veçantë me qira fjala, mirë se erdhe në radhë të parë. Shumë për ftesën dhe ju përgëzoj për emisionin tuaj të ri, është mjaft. Faleminderit shumë Insuida. Në fakt, çfarë na bëri të gjithë për shtypje? Ti ke kaluar një sër peripecish. Ngjarje, sëmundje, të cilat kanë kaluar nga njëra tek tjetra, her pas here ke qenë në gremin, le të themi, por ti beson se lutjet dhe mrekullit ishin ato që të shpëtuan. Të njemi pak në fillim me gjithë këtë kalvarin e vuajtjeve që ke patur. E fillojmë që mos gabojmë, fillimisht ke patur probleme me zemrën. Disa vite më parë, unë linda me vrim në zemër, edhe ishin barkushet, domethënë dhomat e zemrës ishin në anë të kundërt. Barkusha e majtë ndodhej në të djathtë dhe barkusha e djathtë ndodhej në të majtën. Edhe kjo bënte që unë të isha që fosh një në fakt, mami nuk e kuptoi këtë probleme dhe nuk u shqehesha mirë dhe vetëm qaja. Kjo bëri që mami të më çonte në vizita dhe kuptoi që kisha pikërisht këtë problem. Aty filluan të tërkisin. Kur e zbuluat? Në çfarë moshe ke qenë ti kur e zbuluat? Unë kam qenë foshnjë. Ke qenë vogël, foshnjë. Okay. Në muajt e parë. Në muajt e para, ndërsa pastaj filluan të shkonim dhe të trokisim në shumë dyert të spitalit. Dhe fillova të rritesha, domethënë duke trokitur në spitale. Kam qenë rreth moshës 5 vjeç kur kemi qenë në spitalin në Tiranë, tek spitali Nën Tereza, e cila na sugjeruan për të nisur jashtë Shqipërisë, pikërisht në vendin turk. Dhe kur sepse nuk mund të kryej operacioni këtu. Ishte i pamundur pra si operacion të kryej këtu. Operacionit të kryej në Shqipëri. Dhe ju sugjeruan të shkonit në Turqi. Gjendja jonë ekonomike ishte jo shumë e mirë për t'i përballuar të gjitha shpenzimet, pavarësisht se babai zgjodhi të ishte emigrant dhe mundoheshe që t'i siguronte të ardhurat, por lavdis Zotit ai siguroi mjaft mirë edhe për këtë situatë duke na ndihmuar. Sa shkonte kosto e një operacioni? Të them të drejtën në Turqi nuk e di, por që më pas për në Itali bëj fjalë për tek. Pra, ju nuk shkuat në Turqi? Shkuam në Turqi më parë, dhe më thënë dhe atje në ndimuan familjarët, fisi mamit, duke në ndim ekonomike, për të plotësuar shumën tjetër, pasi kishim shpenzimet për t'i kur në Turqi dhe për të qëndruar në spital, qëndruam afro një muaj atje dhe morëm përgjigje negative, pasi nuk mund të më operonin atje, nuk më mërshin do të përsi për këtë operacion, dhe ndoshta dhe për shkak të moshës, ndoshta isha shumë e vogël për të përballuar operacionin. Më pas, kthehemi në Shqipëri dhe sërish vazhdojmë, kisha gjendje të shpeshta atë fikti, vazhdojmë të ndjekim spitale të ndryshme në Shqipëri, në shumë vende të Shqipërisë. Insuida, ndjesje të ndërpres, pyetje të cilat të vinë ndërkohë që edhe ti tregon historinë. Deri në cilën moshë kisha shkuar deri më tani? 6-5-6 vjeçare? Po, isha 5 vjetë, kur unë isha në Turqi. Edhe kjo gjëndja e të fiktit në këtë moshë? Po, kjo vazhdonte shpesh. Dhe pikërisht pastaj edhe një vit të tjera, kur më busha 6 vjetë, me sa mbaj mëndë që më ka treguar mami, ka ishë një shoqat në Vorë, e cila shkuam atje dhe na kontroloj, edhe tha që vajzat do të dërgojnë për në Austri, sepse atje do të kenë mundësim për të kryer ndërhyrje në duhur, por pa prindrit, pa prezencën e prindrëve. Pra derim tani ishte provuar rasti Turqisë për të shkuar në Turqi, Italia? Më pas ishte Austria. Austria si alternativë? Okej. Shkuam në Austri, isha vetëm, të them të drejtën e kam përjetuar pak keq, pas isha 6 vjeç dhe
Kush u kujdes atje për ty? Atje kishte kujdestarë që ishin që erdhën me ne, por që nuk isha vetëm unë, fëmijë ishin dhe fëmijë të tjerë. Edhe në dhomë në spital isha vetëm, edhe ato aparaturat sikur më trembnin pak. Normal, sa kishin e vogël. Kam qenë shumë e vogël. Vetëm pra ti ke udhëtuar vetëm atje? Po, pa familjarët? Pa familjarët. E kuptoj. Ishin vetëm ende në moshë 6 vjeçare. 6 vjeçare. Edhe atje qëndrova 2 javë në spital dhe më dhanë përgjigje që nuk më mund ta merrnin përsipër këtë lloj operacioni. Sërish nuk e morën përsipër. Po, dhe më dërguan tek një familje kosovare. Një pyetje, cilia ishte arsyeja që thonin që s'mund ta merrnin dot përsipër? Vështirësia? Vështirësia e operacionit, edhe pikërisht se unë isha shumë e vogël dhe nën pesh. E kuptoj. Dhe nuk mund ta përballoja, domethënë, operacionin. Kështu shpreheshin. Vetëm një sekondë, Insuida. Çfarë mendoje gjatë gjithë? Mban mend ndonjë gjë, domethënë, më the që aparaturat të friksonin. Po çfarë mendoje ti? Ishe shumë e vogël. Çfarë kishe frikë se mund të ndodhte diçka? Kishe dëgjuar ndonjëherë për shkakun për vdekjen? Ti kishin thënë që ti nuk mund të jetoje? Çfarë mendoje ti? Jam kurioze, një fëmijë 6 vjeç që kalon gjithë këtë kalvar me shëndetin dhe jetën e vet. Isha thjesht 6 vjeç edhe nuk i mendoja të gjitha këto, edhe mami mundoshte që mua të më zbukuronte dhe jo të më stresonte, të them. Atë, duke qenë aq e vogël. Dhe por ama shikoja që mami vuante shumë. Edhe ndjehesha keq për këtë, sepse mendoja se isha unë shkaktare që e bëja mamin të shante. Ndjehesha në faj, si fëmijë. Ndjehesha në faj. Dhe pikërisht pastaj fillova të mendoja, do me thënë që nëse unë i ki këtu, do shërohem dhe mami nuk do mërzitet ma, edhe vetëm kaq mendoja. Por, pastaj kur futa në shkollë, kishte edhe peripecitë të tjera, për shkak se... Jo, betemi, shkove në Austri, nuk e morën për si, për u ktheve sërish. Qëndrova në një familje, ishte familje kosovare, që qëndrova për 2 javë atje, u kujdesëm për mua, dhe më pas u kthyem për në Shqipëri. Mami kishte shpresë që unë isha bërë operacione dhe më pritën gjithë me një festë të vogël. Ti nuk kishe komunikuar gjithë ato ditë me... Unë nuk kisha komunikuar me mamin. Dhe kur shkoj atje... Që ata kanë patur atë ankthin se çfarë ka ndodhur. Kanë menduar se ka marrë fund, pra ti mund të ishe operuar, por gjyshe s'ka ndodhur. Dhe ato menduan që unë kisha kryer operacioni dhe u ktheva shëndoshe mirë. Vazhdojmë më tej. Pastaj, kur kthehem në Shqipëri, sërish të vazhdoj duke bërë kontrole të shumta në spitale të ndryshme. Familjarët e mi të gjithë e dinin problemin tim dhe shpesh komunikonin dhe me miqtë e tyre për të marrë sa më shumë informacion. Dhe pikërisht tezja e babit ndodhej duke u thuar në një tren dhe atje e hap bisedën për mua dhe i tregon rreth meje. Dhe ajo i jep një informacion që ndodhet një spital në Shkodër, të cilët trajton fëmijët me smundje për problemet në zemër. Dhe në atë moment të telefonon direkt mamin edhe mami të nesërme në lë takimin me doktoresh... Po, shkuat në Shkodër? Shkuam në Shkodër, takova doktoresh Alketën, që e falenderoj shumë se përveç se një doktoresh mjaft e mirë, ajo dinte dhe të më tregonte që ka një shpresë për mua. Dhe atje bëra kontrolet dhe më thanë që doktoresha Alketa në thanë që do të vinë dhe doktorit italian dhe nëse ato do të pranojnë për të marë përsipër, ti do të shkosh në Itali bashkë me mamin. Erdhen doktorit italian dhe kur shkoam që të vizitoheshim, tani ato më nxorën jashtë që të bisedonin me mamin. Deri në këtë pikë, për pare se të dalim se çfarë të thanë mjekët italian, si ka qenë jetesa me këtë smundje, bashkëtesa me këtë smundje, kishe të vështirë integroheshe në kopësht, ma merë mëndja në shkollë ende e vogël, ndo është a 6 vjeç, po... Këto vazhduan deri në moshën 10 vjeç. Pastaj në moshën 10 vjeç, unë i ka dhe u përballa me spitalin në Shkodër. Në shkollë kishe shkuar? Po, kam isha në shkollë, më thënë shkoja vazhdimisht, kisha ato pengesat sepse duke shënë se më binte shpesht fikte dhe shtrohesha në spitale dhe kisha ato luhatjet në shkollë. Por që kam qënë në tip që përshtatesha shumë shpejt me shëqërinë dhe i afroja shumë fëmijët për vetës. E kuptaj. Edhe fëmijët më donin, më afronin, ku isha e vogël, por si fëmijë që ishim, në më thënë, ato ma vinin pak si në duke
ta vështirësonte, pra kjo gjendje ta vështirësonte, besoj. Jetesën, të ma vështirësonte aktivitetet në shkollë. Fillova të rritesha me urrëtie. Me urrëtie për kë? Për njerëzit. Mendova se është faji të tjerëve që mua po më ndodhte ajo që po më ndodhte. Fillova të shikoja gjërat me negativitet. Nuk doja që të... Kisha i natë brënda vetës. Kisha shumë i natë brënda vetës. Nuk doja që të dilja, doja të rria shpi, nuk doja që... Dhe më thënë, e kisha me vetën mësë shumë ti dhe më pas e nëzirja i natën dhe tek të tjerët. Me të tjerët. Këtë reagim kishin vetëm nëzënsit, shokët e tutë klasës, apo po mësusit si reagonin, të përfshinin, përpiqeshin? Përpiqeshin të më përfshinin, por duke ishën se kishin dhe mirakun përshkak se më binin të binte shpesh të fikte dhe ato kishin mirakun e tyre. Pra të rëgëshin të kujdes shumë? E kuptoj, të rëgëshin të kujdes shumë. Donin të më, nuk donin të më ndanin, dhe më thënë në situatat të ndryshme, por... Ishte e fëmijët që mua më bënin që kujdes zyshë se kjo është e sëmurë. Kjo është sëmurë. Pavarësi se zyshë mund të din të më mirë se... Dhe në ka patur ndjesha keqë? Naturisht që ndjesha shumë keqë. Ka patur për shumë fëmi që ti e ke ndjerë që nuk qëndronin me ty për shkak të sëmundjes? Ka patur edhe këshu. Ta kanë shprehu? Ndoshta, kur ishim në lagje, nuk më afronin në lojërat të ndryshme se thonin ty të bitë fikte dhe ti ne e pengon lojën, edhe kjo më bënte që unë të shkoja në shtëpi dhe i thoja mami të urrej, pse më ke lindur në këtë mënyrë, edhe të gjitha të mlefin i shkoja dhe i përcilja mamit. Mami ndërko fillon të edhe qante dhe e kishte dhimbje më vete dhe e kishte si luft për të gjetur rrugën e duhur. Për gjetur një zgjidhje për ty? Po, dhe... Dalemi tek momenti kulminant, le të shkojmë pikërisht pasi ju vajtët në Itali. Po. Tek momenti, le themi... Mjekët këtë italian në Shkodër, se e ndaluan vetëm në atë fazë. Po, mjekët italian në Shkodër... Qëfar thanë? Më komunikuan me mamin edhe... Po i tërgoni vështërësit që ka këj operacion. Ndërko, unë isha jashtë edhe isha duke u lutur që Zotë nuk e dinë është shmirë tiki unë një Itali, po me që mami dëshiron të lutën plëcoja dëshiron mamit. Edhe pikërisht pasaj del mami dhe më merë hopa dhe thotë që do ikim së bashku në Itali dhe ti do bësh mirë. Më pas ikim në Itali, babi me mami kanë qënë natë periudhë në Greqi dhe janë këthyre më brënda natës për të bërë dokumentat, pasaportat, gati. Edhe kur shkojmë në Itali, çdo gjë fillon të marri atë rrugën e duhur me medikamente, me konsultat e duhura. Dhe një natë e para sa të kryeje operacionin, këtu ndodhë gjithë shka, dhe me thënë. Këtu në thuë e qëfar ndodhë? Doktori vjen dhe e këshin si procedurë, dhe më thënë të bënd të ekon e zemrës, dhe ke dhoma duhet shë shumë erësirë, edhe mbyllën të gjitha perdet e dhomës për të kryer ekon e zemrës. Pasi mbaron këtë ekon, të gjithë dalin jashtë për të komunikuar dhe ti tregoni, dhe më thënë, mami se si ndodhe situata dhe që të hithë firmën të kë dokumenti për operacionin. Ndërkohë që gjithë dalin jashtë, unë i kisha shumë dhimbje në dhomë, kisha ndjesha shumë keqë, kisha shumë dhimbje në zemër edhe nuk po i duroja do të ma. Edhe po lutesha fort dhe po thoja që Zotë nuk duat jetoj ma, duat vdes, duat vipranteje, nuk duat që ta shikoj ma mamin të kësa vuan, edhe po lutesha shumë fort, do më thënë që unë të... Në ti doja të vdisja. Doja të vdisja. Do më thënë, arritin e një farë kulmin që unë nuk po i përbaloja do të ma të gjitha ato dhimbje. Vjen, në atë moment më mbushet dhoma plotë dritë, edhe ndjesha shumë në pashë, ndjesha nuk e shpjegoj dotë se si ishte aqë, ishte shumë shqetësi, shumë në paqe, një dashuri që asë dhimbje nuk isha dhe nuk mund të shpjegoj dot atë ndjesin që unë kam përjetuar në atë moment. Ishe përtej të zakonshme? Po, ishe zgjuar, pra nuk ishe në gjendje të fikti. Po, se sa po dollën dhe mjekët edhe... Mendojnë që ke qënë e vetëdijshme, pra ajo qëfar ke parë dhe ke ndjerë, ti ke qënë e vetëdijshme. Po, qëfar do shofta jo që ishte, ishte sepse unë isha e vetëdijshme dhe thjesht po e shikoja, nuk është se ishan... Nuk është se ishe në ndër? Në ndër, nuk e di si të shqegorë. E shije në simboli, le të themi të mishëruar në formën një figure?
Fizike apo thjesht një dritë? Si fillim ishte vetëm një dritë që filloi të më jepte atë ndjesinë e paqes, e qetësisë. Dhe më pas nuk kishte formë, ishte forma e njeriu, por që nuk dukej njeriu. E kuptoj. Dhe në atë moment dëgjoj një zë të brendshëm, një zë nuk e di se si ta shpjegoj. Dhe më thot, bija ime, ndiq rrugën time dhe unë do të çroj ty. Dhe në atë moment unë nuk dija çfarë ishte, si të reagoja. Ka qënë ajo që mbas të pulsin e zemrës. Edhe nëse isha të binte një sinjal në dhomën e infermierëve. Edhe në atë moment reagova pa vedije, duke hequr atë dhe më vinë të gjitha infermierët në dhomë për të shikuar që nuk shkonte dhe panë që ishte hequr. Dhe aty iku drita, ajo drita dhe kjo kryesë që të foli, që të komunikoj. Dhe ndjesa shumë mirë, nuk isha dhimbje më dhe direkt doja t'ja komunikoja mamit dhe i thashë që kështë shumë ndodhi dhe mami me të drejtë filloj të qante shumë dhe të është mos do mikë vajza dhe këto. Pra jo kishte frikë që mund? Kishte frikë që mund të më humbiste. Pastaj të nesërme në unë do futesha në operacion, por pak kjo kusurira, ndërkohë që mund si pas këtë që ndodhi, mami ishte bashkë me kusurirën jashtë duke biseduar me doktorët se çfarë do ndodhte edhe për të hedhur firmën tek letra operacionit, pra për të planuar që ti të futesh në operacion. Po. Dhe kusurira e tregon më pas, por i kishte thënë mamit që dokumentin është shkruar që 99% vajza do jetë shumë mirë, operacioni do dalë me sukses dhe 1% është e rrezikshmëria. Ndërkohë që më pas tregoi se ka thënë të kundërtën sepse në dokumentacion e ka gënjur vetëm për të hedhur firmën sepse familjarët po e humbisnin shpresën dhe thanë pse jo mos ta provojmë. Edhe kushërira çfarë mos e kush gënjeu kë? Pra kushërira gënjeu mamën tënde? Mamën për të hedhur firmën. Ajo përkthente, pra përkthimin. Ajo përkthente sepse ishte në Itali. Kushërira po flasim për vajzën e tezës, a? Po, kushërira goca tezës. Okej, me cilën besoj do të kemi mundësinë që të kemi edhe një reagim pse ka bërë ajo këtë veprim, duket shumë i guximshëm, pavarësisht se po, dhe të them të drejtën. Ne pyeta edhe për moshën, në çfarë moshe ka qenë? Të them të drejtën, ka qenë e re, nuk është se ka qenë... E kuptoj, rreth të 28. E kuptoj, rreth 20-30-ave. Pra në letër thuaj që ti kishe 99% mundësi që të vdisje, dhe vetëm 1% që kjo operacion të shkonte mirë. Kishte rrezik shmëri të lartë. Kishte rrezik shmëri të lartë, kjo operacion. Suida, një pyetje, kur fole për mrekullin, ndoshta më vjen indirekt mua, po besoj edhe një pjesë tjetër të publikut. Ti kishe besuar, ishe besimtare, ishe besimtare, praktikoje? Jo. Ishe lutur në njerë për para? Isha thjesht lutesha, sepse e dija që Zoti ishte pranë meje në këtë situata, por që... Jo, një sekund, ti kishe menduar, se ishe dhe vogël, 10 vjeç po flasim. Isha 10 vjeç, po. Ishe menduar në njerë për Zotin, ishe lutur në njerë, se ka, natyrisht ka familje që ja induktojnë që në veçli dhe më të familje që cilat besojnë dhe janë besimtarë. Ju kishit ka shumë besim? Jo, kisha dëgjuar shumë herë edhe njerëzit të kësa thoshin që Zoti bëf mrekullin mbi vajzën tënde, i thonin mamit. Edhe shikoja që mrekullia ishte një shpresë për mu. Dhe thoja, Zot bëj ti mrekulli pra. A, fillove të lutesh pra? Dhe fillova ta bëja këtë nga që e dëgjoja të shpesht e këtë tjerët. Dhe ti kërkove këtë mrekullin? E kërkove, ja, shpesht të mrekulli deri në momentin që u lodha dhe... Po, nëse nuk besoje, qëfar me ndonjë që ka qënë? Po, qëfar ka ndodhur atë natë, le themi, për para operacionit? Qëfar ka qënë ajo dritë? Kur ti bërë një logik të ftohtë ose kur e me ndonë pas ka që e Jezusit, mendoj që kjo ishte ajo që Zoti donte, të ndjekja rrugën e Jezusit. Mendoj se mrekullia ndodhi për shkak se unë duhet të ndisha këtë rrugë. Dhe pikërisht këtë e konfirmova dhe më pas. Sepse unë të thash, kisha një karakter që e kisha shndruar në urrejtje ndaj të tjerëve. Kisha një karakter që e shikoja çdo gjë negative. Kisha bërë agresive në basë ndaj të tjerëve. Kisha bërë shumë agresive dhe edhe e trajtoja më shumë tek familja. Dhe kjo më bëri të më thënë që unë të
ndryshove radikalisht? Ajo mund të thuash ja i moment dhe ai moment ishte të ndryshoj jetën, të ndryshonte jo vetëm fizikisht, por edhe shpirtërisht, emocionalisht dhe në gjitha aspektet e jetës. Sepse fillova që në atë moment unë të t'i jepja mamit kurajo. I thoja mamit unë do bëhem mirë, Zoti do mëshiroj mua, mos u frikso, mos qaj më, fshi lotët, edhe fillova të flisja pozitiviti. Ti ja tregove ndokujt këtë që kishtë ndodhur përveç mamit. Mamit the që ja the dhe ajo mendoj se mund të pra, mund të lërgoshe nga kjo jetë. Të tjerve ja tregove, pra këtë dritën, këtë krijesën, që te erdi dhe të tha këtë fjalë? Nuk e kisha mundësi në atë kohë, sepse isha në spital ende. Jo, e kuptoj vajzës së tezës ose mjekve. Jo, do doja të dija reagimin e tyre, se çfarë thanë ata? Jo, mendoja sepse nuk do më besonin. Nuk do të besonin. Edhe po mama si ja the. Po, kisha besim tek mami. Vetëm mama si ja the. Ka qëndruar gjithmonë pranë meje dhe e dija që ajo do më kuptonte. Po, pse mendoje që nuk do ta besonin? Ndoshta ishe edhe ti skeptike pas shfaqjes së kësaj mrekullie? Asun nuk e dija se çfarë ishte ajo. Ndodhi si që mendon ti? Asun nuk e dija çfarë ishte ajo, ishte një gjë e re edhe për mua. Edhe që në atë moment unë fillova të pyesja, të informohesha, edhe të shikoja se kush është rruga e drejt për të nisur, çfarë rrugë duhet të ndisha. Pikërisht pasaj, kur futëm në operacion... Jo, një sekundë, edhe diçka, mendon që pikërisht ajo krijes, ose ajo moment i jetës, ajo dritë ta ka shpëtuar jetën, mund të thuash të? Po, pikërisht ajo. Ti mendon këtë gjë? Jam e sigurt që vetëm prej saj. Dhe nuk mendon që ka qenë gjithçka që shkoi mirë në operacion? Jo, unë mendoj sepse njerëzit e programojnë vetë rrugën e tyre, por Perëndia drejton hapat tona. Edhe Perëndia drejtoi hapat e mi në vendin e duhur, në kohën e duhur, në momentin e duhur. Që do të thotë, doktorët i falenderoj shumë, kanë bërë një punë të shkëlqyer, por ishte Perëndia që drejtoi në vendin e duhur. Ti ju nështrove operacionit të nesërmen? Po. Dhe ajo operacion shkoj mirë? Shkoj shumë mirë. Ti mendon që në fakt ishte kjo mrekulli që shpëtoi jetën tënde dhe jo puna e mjekve? Pra, çfarë dhanë mjekët? Mjekët... Pasi e përfunduan, pasi mbaroi operacioni? Si që shprej dhe kushurira, thanë që është një mrekulli. Është një mrekulli? Është një mrekulli. Doktorët kanë bërë një punë të shkëlqyer, si që thash. Ishin shumë profesionistë në atë që bënin dhe i falenderoj shumë sepse jo mua, po kanë shpëtuar shumë jetë fëmijësh me të njëtat probleme po thuese, apo edhe më keshë ndoshta nuk e di. Por puna është se mendoj që Zoti do, sepse unë shkova e provova në Turqi, e provova dhe në Austri, dhe pikërisht pas kësaj vizioni, le ta them, pas kësaj ëndre, çfarë do qoftë, pikërisht pas kësaj unë futa në operacion dhe dola me sukses. Domethënë kishim bërë shumë hapa të tjerë, po. Një rrugëtim të gjatë dhe pikërisht ky ishte hapi i duhur për të në momentin. Ti kishe shkuar ndonjëherë më përpara në kish? Le të themi që shqiptarët, duke qenë se edhe besojnë apo besojnë tek dëshira e madhe në momentet vështira kur një nën sigurisht ka fëmijën e saj që ka një problem ku askush nuk i jep dot zgjidhje, ndoshta mund ta mendojnë në ndonjë moment që ti drejtohet edhe fes apo lutjeve për këtë gjë. Po më përpara kishe shkuar ndonjëherë në kish? Unë personalisht jo. Mamin time kanë pas ftuar tek kisha Bashkia Krishterë Librashtë Ungjëllore. Por që mami për shkak të perspektive që ka pasur dhe nuk ka mundur që ta ndjeki. Pra ti vetë nuk ishe që në asnjëherë prezant? Jo, vetë asnjëherë, por di që ato kam pasur informacionin që unë do të shkoja në gjatë një operacioni dhe janë lutur për mua, jo vetëm Bashkësia e Krishterë Librashtë, por edhe Tiranë edhe jashtë Shqipërisë, sepse kanë ato kontaktet e tyre me njerëz. Edhe kam përpara lutje. Mamaja ja tha babait në të gjithë këtë histori për pare se të ti të operoheshe? Jo, baba ishte në Shqipëri dhe nuk kemi më pasur mundësi që të kontaktonim. Ma dje, vetëm pas operacionit i kemi shkruar vetëm një mesazh që jam mirë dhe kaq. Kur jam këtu në Shqipëri pastaj... O ndalimi për pak këtu, një mrekulli ndodhi me Insuidën dhe ajo u operua, operacioni shkoj me sukses, deri këtu kemi mbritur, po ju, ajo që nuk dini edhe që do na e rrëfej më pas Insuida në pjesën tjetër pas hapësirës publicitare, është që
Të tjera peripeci shëndetësore ndodhen me insulinën në vitet në vijim. Ajo u përball sërish me fatin e saj të keq dhe mendon që sërish ka ndodhur mrekulli. Se çfarë ka ndodhur do na tregoj dhe do na rrëfej ajo, shkputemi për publicitet. Qëndroni aty.